الآن لو في سؤال أو تعليق، إحنا ما نريد نطير في المواضيع. نعم. دوكوش دنيا كيوتي أكون دنيا سيرتي. نعم. إيش وزيم؟ نعم. Taj prehana po pyet njëri prej prezantëve këtu para se të vinë pyetjet prej rrjetit. Po jasë shehana ma hukm istimal yani yujad naw min al asal yusamma propolis ma hukm tadhifuhu bil kuhl al tibbi yani hu s'kam kusht ashtu ashtu çka shoqë përdorur tani domethënë duhet nëse shkrihet me alkol por domethënë Allahu a'lam. Shehu këtë atë bukët. Allah. Allah. Bukët. Na. Po, pyetja ishte propolisë në lejot në pastru me alkohole medicinal, po shehu ka Allah. Gajro. Ka në dhe një pyetja tjetër? Na. Së së lëmë dhe la rapia, në këll e të rëgjim shehu. Na. Alën, janë në salli, më thëllën, fi bujutin e. Na. Fa, hëll avdhal në salli në salatë në isha, في أول وقتها أم في آخر وقتها؟ الأفضل دائما تأخير صلاة العشاء ما لم يشق على الجماعة، لكن المرأة في بيتها، أنت الآن عندك رخصة أنك لا تصلي في المسجد، الآن تؤخر الصلاة، نعم أفضل. أفضل. نعم ما لم يأتي نصف الليل، يعني تقريبا الآن الساعة 12، لابد قبل نصف الليل تصلي. نعم. نعم. كيف بيتني سأبري الله كتوشاش بزن؟ Ta tash pasi që nuk po kemi mundësi me fal namazin me xhamat për shkak të gjendjes aktuale, është më e mirë se ta shtyjm namazin e yatsis apo jo. Shehu përgjigje që në atë person që ka arsye që të mos falet dëmi, është më mirë se ta shtyjë yatsin deri në gjysmën e natës, dikon para orës 12. Është më mirë, është më me shpërndim më të madh nëse shtyhet yatsia për ata që kanë arsye të mos falen në xhami, siç është gjendja aktuale. كيف نصلي في البيوت؟ Si të falim në shtëpia. الآن الرجل رجل واحد نعم. Po tash në rastin tuaj një person i vetëm. Edha ma'hu rajul aw walad saghir dhakar. Nah, nëse ai person e ka edhe një tjetër pranë tij edhe një fëmijë tjetër. Al imam yaqif bi janib al ma'mum. Yatasawu fi as-sufuf. La